Zjarri i fuqishëm në manati të Lezhës rrezikoi shtat banesa, ndërsa flakët janë përhapur me shpejtësi për shkak të erës së fortë dhe bimësisë së dendur. Terreni i thyrë si dhe errësira kanë bërë të vështirë ndërhyrjen, ndërsa krahas shërbimit zjarfikës në manati mbërritën dhe forcat të ndërhyrjes së shpejt. Mobilizimi i gjithë autoriteteve lokale bëri që të mos ketë dëme në banesa, ndërsa familjarët u vënë në gatishmëri evakuimi. Shefi i shërbimit zjarfikës në Lezhë apelon banorët për kujdes në këtë periudhë të verës. Po bëjmë pamundur që të shpëtojmë çka këtu më krahë edhe shpirt, por edhe dëmet materiale cilët janë pyet tu. Në terren ishte edhe prefekti i Lezhës Eduard Ndreca, i cili tha se nëse zjarri nuk do vjen në kontroll, do kërkojë ndërhyrje nga ajri. Ne do të jemi gatishmëri të plotë me gjithë pjesët tona të mundshme që të bëjmë të paktën sigurojmë jetën e banorëve. Zjarri i mbrëmjes së të dielës ka dëmtuar rreth 5 hektar pisha dhe shkurrë, ndërsa vatrat aktive vazhdojnë të digjen ende, ku përshuarjen e të cilave janë mobilizuar krahas zjarfikses dhe forca të ushtrisë.